Data e 13 majit në kalendarin e banorëve të Kurishës dhe komunës së Prizrenit tashmë është shëndruar si dita e martirëve me organizimin përkujtimor në kompleksin e varrezave të martirëve në fshatin Kurish, aty ku përkujtohet rënja e 77 martirëve në vitin 1999, të cilët barbaria sërbe i ka përdorur si mburoj të gjallë. Në 19 djetorin e këti përvjetorin e emër të këshillit organizativ të manifestimit ka folur Regjukaj, i cili në mes tjera shtha se në këtë dit para 19 vitesh, Kurisha City ka kapluar të meri i përgjakur pas së kurthit që u bën nga armisht ndaj popullatës civile, duke shkaktuar dhjetra të vrarët plagosur në mesin e cilve të mushuar dhe fëmi. Në natën e përgjakshme të 13 majt, u martirizuan këto familje, familja Ametaj me 21 antarë, familja Kukaj me 12 antarë, familja Dakaj me 4 antarë, familja Gjaferi me 3 antarë dhe familja Regjaj në Kurish me 1 antarë. Kurse nga komuna Suarekës u martirizuan këto familje, familja Suka të Blacës Suarekës me 7 antarë, familja Palushi Budakovës me 4 antarë, familja Baj Selmani me 3 antarë nga Rështani i Suarekës, familja Beluli dhe Selimi me nga 1 antarë. Kjo luft nuk kurseu as gra, as pleq, as fëmi. Pushtu si vrau dhe doqi në shtëpit e tyre dhe qytetarë të pafajshëm, si dhe mbi 250 shtëpi në fshatin Kurish. Në këtë përkujtim mori pjesë edhe kryetari i komunës së Prizrenit, Mitaherës Kuka, i cili duke folur për këtë rast, tha se krimet sikurse çdo kuçë që ka ndodhur në Kurish, shumë pak janë të dokumentuara dhe për këtë çështje duhet të angazhohemi të gjithë që autorët e krimeve të vijnë para drejtësisë. Sot jemi 19 vite mas saj masakre dhe detyre jona është që ata komandant të ushtrisë sërbe, ata policë të cilët e kanë bërë këtë krim, duhet të vinë para drejtësisë. Si shumë vende tjera ose masakra tjera që kanë ndodhur në Kosovë, detyrë e të gjitha institucioneve të Kosovës duhet të jetë dokumentimi i krimeve dhe kërkesa për drejtësi. Drejtësin duhet të kërkojmë në të gjitha instancat, pos në instancën komunale, po ato qëndrore, po mëse shumë ti në Bruxelles. Pa e konstatu të vërtetën se që ka ndodhur në Kosovë, Serbia nuk do të merë mend, ose nuk do të kthehet në aspiratat e saj ndaj Kosovës. Nëse shkojmë sot në Serbi, generali i cili ka qenë Diković, i cili ka qenë njëri ndër komandusit e luftës në Kosovë, është general major. Ai, kur u kthye nga Haga, u prit nga qeveritarët e Serbisë dhe ministrat e Serbisë si hero. Pse po ndodh kjo është se na kemi kërku drejtën tonë historike për drejtësi. Lulzim Kabashi, komandanti i batalionit të Kabashit, ka evakuar pjesë nga lufta e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ne që e përjetuam terën e jetës para 19 viteve dhe ne, ata që patëm fatin të jetojmë edhe dritën e këtyre 19 viteve, e kemi obligim që të mos rreshtim ditë e natë për të vlerësuar dhe çmuar flijimin e këtyre themeltarëve të lirisë dhe të shtetit tonë. Çdo mohim për buzje dhe mos njohje të kësaj sakrifice sublime, është dorë, fjalë dhe vepër armiqve tonë shekullor, të cilët nuk ndalën së punuari kundër popullit dhe vendit tonë Kosovës. Sukseset e Kosovës, nxënësve tonë, sportistëve tonë, artistëve tonë, intelektualve tonë, institucioneve të sigurisë, sukseset e ndërmarrësve tonë, normalisht se asë nuk janë pritur dhe asë nuk i përshtatën shteteve armisore të Kosovës, por është detyrë jona që Kosovën ta qojmë përpara. Keni të bindur që populli ynë qëndron shumë lartë për karakterin, dijen, fisnikrinë, ndërmarrësinë dhe virtytet tjera në krahasim me shumë vende, jo vetëm të regionit, por edhe të Evropës dhe të botës. Edhe deputeti i Kuvendit Kosovës Arber Regjaj ka folur për dëshmorë dhe për martirë të cilët ishin ata dhe që do të mbeten bazament i lirisë së Kosovës. Është interesante se në fshatin Kabash ka nisur protestat e para të vajzave dhe grave e që më pas rezultuan në rezistencën aktive për liri, për demokraci, për Universitetin e Prishtinës dhe nga këtu më pastaj filluan edhe protestat të pashkangjitura
në zonat të ndryshme edhe në qytetin pra të Prizrenit. Dhe i këtë baz edhe batalioni i Kabashit, si bashku me batalionet të tjera, hyri në komunën e Prizrenit me qrast edhe e qliroj Prizrenit. Ndërkash në emër të familjeve, Hasan Ametaj, njërin nga ata që ka humbur shumë nga antarë të familjes e ti, tha se kjo datë është pjesë e dhimbshme e historisë sonë dhe i kërkoj që drejtësia me këtë rast duhet jetë më drejt për cjellur e drejtësi në vend. Ashtu si për ne sot, që jemi mbledhur këtu në kujtim të martirëve tanë, atyre që spatën fatin të jetojnë lirim, historia do t'i mbaj men gjatë në memorin e saj. Kjo është dhe detyre jona që të edukojmë brezin e ri. Me këtë ndjenjë solidariteti e mirënjohje për dëshmorët dhe martirët e luftës, t'i bindim ata që të punojnë fort për këtë tokë për të cilën është derdhur shumë gjatë. Dhe tani është koha që ky vend të jetë shembull i zhvillimit të demokracisë dhe mbrojtjes e lirisë dhe suverenitetit. Ndërkaq që nxënësit e këtij fshati kishin përgatitur një program me recitime që kryesisht ishin poezi përkushtuar martirëve të rënë në Korishë.